Shqipëria nuk po e heq kufirin me Kosovën, ndërsa me Serbinë po. Këtë e konfirmon edhe draft marveshja për mini Schengenin që Serbia ja dërgoj Shqipërisë dhe Macedonisë për nënshkrim, dokument të cilin e ka parë Radio Televizioni 21. Prishtina zyrtare para pak javësh publikisht të thirri si motrën Tiranën që të largoj kufirin doganat dhe t'i lërë shtetasit shqiptar dhe ata të Kosovës që të bashkohen pa kufi në Vërmicë. Tirana heshti ndërsa Prishtina s'foli më me zë. Javën e kaluar, Beogradi zyrtar ka bërë gati draftin e parë për mini Schengen dhe diplomatët në Prishtinë ja konfirmuan këtë gjë Radio Televizionit 21. Në dokumentin që ka përpiluar Serbia ofrohet hapje kufirit me Shqipërinë dhe Macedoninë. Por, Serbia de jure s'ka kufi me Shqipërinë me që Kosova është në mes të këtyre dy shteteve. Beogradit po ngutet me bërjen e mini Schengenit dhe të rris raporte tregtare me Shqipërinë e Macedoninë, andaj i ka vënë gjërat në letër. Pas takimit mes Aleksandr Vučićit e Edi Rames e Zoran Zaevit, qeveria e Serbisë ka përgatitur draftin e parë për bashkëpunim mes tri shteteve në fushën e tregtisë dhe tregtimit. Burime diplomatike të Radio Televizionit 21 në Prishtinë thonë se drafti tashmë është në duart e disa ambasadave dhe që s'ka reagime negative për draftin. Radio Televizionit 21 i është lejuar qasje në draftin, versionin anglisht, me që thuhet se është në tri gjuhë, të cilin qeveria e Serbisë pritet tanis tek Tirana dhe Shkupi Zyrtar. Palet, si që i përshkruan draft memorandumi Shqipërinë, Serbinë dhe Macedoninë, kanë për synim largimin e gjitha pengesave për rritjen progresive të tregtisë. Prishtina ka reaguar ashpër ndaj Tiranës zyrtare, se përse u përfshi në raporte të tilla me Serbinë me që Beogradi nuk e njeh Kosovën si shtet dhe as kufit e saj. Drafti përshkruan procedurat e thjeshtësuara të bashkëpunimit ndërkufitar duke prekur edhe këmbimin e informatave dhe të dhënave nga zyrat e specializuara për ushqim, veterinari dhe fitosanitari. Serbia përmes këtij drafti parashet që Tirana dhe Shkupi Zyrtar përveç tregtisë të kenë edhe bashkëpunim dhe këmbim të informatave të klasifikuara nga autoritetet kufitare, përfshirë këtu doganën. Tirana dhe Shkupi Zyrtar ende nuk dihet se kur do të pranojnë versionin e këtij drafti me cilin pritet të vënë në funksion idenë e tri shteteve për mini Schengenin në Ballkan.